Në shtëpinë e arteve në një ambient piktoresk në fshatin Knezhin të Krçovës, dhoma e mjekëve të Republikës së Maqedonisë veri u shënoi 32 vjetorin e themelimit të saj. Niko Qiri i këtij manifestimi për të shënuar 32 vjetorin e themelimit të Odës së Mjekëve në vendin tonë, drejtori i shtëpisë së shëndetit në Krçovë, njëherit edhe antari i kësaj dhome, doktor Xhabir Bajrami, shpalli të hapur këtë manifestim dhe i uroi mirëseardhje mysafirëve. E nderuara kryetare e Odës Mjekëve, e nderuar zëvendëskryetar, e nderuara kryetare e fondit, e nderuar zoti dekan, ju falenderoj që sot jeni në mesin tonë në Krçovë, në Knezhin, të festojmë 32 vjetorin e Odës së Mjekëve të Maqedonisë së Veriut. U dëshiroj mirëseardhje dhe relaksim dhe t'ja kalojmë sa më mirë. Ju faleminderit. Më pas kryetaria e dhomës së mjekëve të Maqedonisë së Veriut profesor doktor Esha Kalina Grifçeva dhe nën kryetari docent doktor Bekim Ismaili para të pranishmive shpalosën rezultatet dhe të arriturat e dhomës së mjekëve gjatë këtij viti që lejmë pas. Në këtë aktivitet komisioni i çmimeve si çdo vit shpalli edhe vlerësimin më të lartë të dhomës së mjekëve për këtë vit. Çmimi Shën Naumi i Okrit ju nda mjekut nga Velesi doktor Panche Arsov. Çmimi special i dhomës së mjekëve për studentët më të mirë të fakulteteve të mjekësisë në vend këtë vit, çmimi primarius doktor Dimitar Ivanovski shkoi për 3 studente: Anastasia Petlichkovska, Albina Ramadani dhe Bojana Kacarova. Ndërsa çmimi Vox Medici shkoi për doktor Lazar Çadijevski. Ndryshe dhoma e mjekëve u krijua më 5 qershor të vitit 1992. Nisma për krijimin e dhomës së mjekëve u iniciua nga mjek të shoqatës së mjekëve të Maqedonisë së Veriut me kryetar të parë profesor doktor Aleksej Duma.